Ambasadorja Shqipërisë në Shqipëri, Yuri Kim, ka komentuar sulmet kibernetike që ndodhen në vendin ton, pas të cilës thuhet se fshihet Irani. E ftuar në konferencën e vendeve të Ballkanit Perëndimor për qytetet inteligjente, ambasadorja Kim tha se disa keqdashës u përpoqën të minojnë besimin në demokraci, por nënvizoi se SBA do të ndihmojë Shqipërinë. Drejtuesit vendor ka një rol me rëndësi në demokraci. Ju e dini se çfarë prioritetesh ka për të pasur një jetë më të sigurt. Rishtas në Shqipëri, siç e kemi pasur muajt e fundit, mbrojtjen e disa keqdashësve që përpiqen që të minojnë besimin në demokraci, ku ju prishet qetësia qytetarëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë këtu për të ndihmuar. Kemi ndihmuar për masat kibernetike. Për shkak të varësisë së qytetarëve nga rrjetet sociale, kemi nevojë për partneritet. Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, i cilësoi sulmet kibernetike në vend si një akt politik që do të ketë pasoja, ndaj tha Veliaj duhet të jemi të përgatitur. Patëm një bisedë shumë interesante në Washington me të cilët kemi një partneritet, dhe disa kryebashkiak dhe unë kishim shqetësimet tona që ky sulmi kibernetik nga Irani jo vetëm që është i ligë në kuptimin politik, por gjithashtu prish ndërpret disa nga shërbimet tona. Shumë njerëz nuk e dinë që përveç panoramës së madhe, qyteti i Tiranës në Qereshor dhe në Korrik nuk mund të kishte qasje në këto lejet që jepen online. Që thonë qytetarët, me që jemi të ekspozuar nga pikpamja digjitale, duhet të mbyllemi sa i takon transparencës, buxheteve të hapura, por mendoj që kjo nuk është zgjidhja, pasi gjithmonë ka një mënyrë për të përgatitur dhe për të lënë jashtë të gjitha këto sulmet e liga.